Ekoja dhe mamografia mbetën dy kontrollet më të rëndësishme të cilët sipas mjekëve onkolog, nëse bëhen në kohë, parandalojnë kancerin e gjirit. Kjo thirrje vjen edhe nga specialistët e qytetit të Kuksit, ku sipas ginekologës Nirtila Sula, 4 deri në 5 raste është numri grave të diagnostikuar me kancerin e gjirit në një vit. Kemi 4-5 raste të reja në popullatën e grave të Kuksit, duke përfshirë edhe fshatrat, apo vetëm qytetin. Plus dhe ka patologi benigne që ne i trajtojmë, një pjesë e madhe, mbi 85% të patologjive të gjirit janë patologi benigne, pra nuk janë kancere, që ne i trajtojmë që këtu ose dhe i referojmë. Sidomos për Kuksin, realisht është bërë një punë e madhe, sepse ka vite që është futur mamografia, të rastet që shkojnë në Tiranë janë me diagnozë, kryesisht janë të diagnostikuar. Sula shpjegon se gratë dhe vajzat janë më të ndërgjegjësuara lidhur me kontrollin përmes ekos së gjirit apo mamografisë. Kjo e fundit rekomandohet të bëhet në moshën 35 vjeç. Nëpërmjet mjekut familjes janë sensibilizuar gratë, ju është dhënë adresa dhe kanë bërë një pjesë, një shumicë e madhe tashmë kanë bërë dhe vinë nga mjeku atje kur dyshohet për diçka ose kur patjetër duhet dhe korrelimi mamografik, vinë dhe konsultohen. Mamografia e parë duhet bërë për mendimin tim në moshën e para, patjetër duhet bërë 35 vjet, po të paktën për popullatën shqiptare 40 vjet duhet bërë se s'bën mamografia e parë. Fushata ndërkombëtare tetorirozë është një nisëm ndërgjegjësuese për të gjithë gratë dhe vajzat, veçanërisht për ato që përballen me sfidën e madhe të luftës ndaj kancerit të gjirit.